إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فلندريمت لفدريمت متى سنجرت إياش بريهم الله جل جلاله درس صلواتت متى برزامرت جوفش بر محمد مصطفى عليه الصلاة والسلام كريسا متى داشرت الله جل جلاله dhe vullën e pejgamberis, i cili nuk kurseu asgjë që sot feja jonë të jetë feja islame. Atë që Allahu e udhëzon, nuk ka kush që e devion, dhe ai i mjeri i cili dëshiron të mbetet në devijim, nuk ka kush e udhëzon në rrugën e drejt për pas Allahut. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot i cili meriton të adhurohet për pas Allahut, dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Fjala më e drejtë është fjala e Allahut, ndërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Punët më të këqija janë bidatet, çdo bidat është humbje, ndërsa çdo humbje shpihet në zjarr. Elusim Allahun xhalla xhelaluhu që të na mbrojë nga zjarri. Amin. Temën të cilën e kam zgjedhur për ta diskutuar së bashku me ju në këtë ditë të bekuar ka të bëjë me pjesën e katërt të të mallkuarve në hadith. Pra, e kemi bërë një seri ligjëratash në të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe të tij i ka cekur njerëzit, krijesat apo grupet e mallkuara nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Dhe në ligjëratën e kaluar kemi mbetur te grupi i njerëzve të cilët dëshirojnë të ndryshojnë krijesën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe duke qenë prej meshkujve, ata dëshirohen të luajnë rolin e femrave e kështu me radhë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallkuar këta njerëz dhe ka thënë se Allahu subhanahu wa ta'ala i ka mallkuar ata pra homoseksualet, dhe ka cekur në shumë hadithe se Allahu xhalla xhelaluhu i ka mallkuar dhe i ka larguar nga rahmeti apo mëshira e tij edhe në këtë botë, ndërsa në botën tjetër i pret dënim i dhëmshëm. Dhe i kemi cekur mendimet e sahabëve lidhur me atë se si duhet të bëhet dënimi i këtyre njerëzve, dhe kemi thënë se Abu Bekri radiallahu anhu dhe Aliu radiallahu anhu thonë se këta njerëz duhet të digjen në zjarr, ndërsa mendimi i Ibn Abbasit radiallahu anhu ma është se këta njerëz duhet të hidhen nga vendi më i lartë i atij vendbanimi, pra duhet të hidhen poshtë dhe pastaj të pasohet hedhja e tyre edhe me gjuajtje të gurëve prej lartë derisa t'ju dalë shpirti krejtësisht. Grupi tjetër të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mallkuar është deri në një farmase e ngjashme me këtë të parën. Mirë po, ky grup ka të bëjë me ata personat të cilët bëjnë marrëdhënie intime me kafsh. Transmetohet nga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La'an Allahu man waqa'a 'ala behimatin." Allahu e mallkoft atë njeri i cili kryen marrëdhënie intime me kafsh. Po ashtu në një hadith tjetër të transmetuar nga Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Mal'unun man waqa'a 'ala behima." I mallkuar është ai i cili kryen marrëdhënie intime me kafsh.
ndërsa në një transmetim tjetër të cilin po ashtu e transmeton Ibn Abbas radiallahu anhuma, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë: Men ata behimeten faqtuluhu wa qtuluha ma'a. Ai i cili kryen marrëdhënie intime me kafsh, nëse e gjeni pra këtë person duke bërë një vepër të tillë, pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: Mbyteni atë person dhe mbyteni edhe kafshën së bashku me të. Pra nëse shikojmë këtë hadith në pikë të parë apo në shikim të parë, ndoshta nuk na duket aq edhe i logjikshëm, sepse dikush mund të parashtroj pyetjen dhe të thot: Në rregull, është me atë person i cili e bën këtë vepër të ndytur, është shumë në rregull dhe shumë normale që ai person të mbytet. Mirë, po çfarë faji ka kafsha e cila nuk ka pjesë apo nuk ka hise në këtë vepër, dhe se asaj i bëhet diçka të cilën ajo as nuk din për atë gjë dhe as që nuk e dëshiron? Pra, cili është faji i kafshës në këtë rast? Atëherë dietarët në lidhje me këtë gjë thonë se ajo kafsh mbytet nga frika që të mos ndodhë që të lind ndonjë kafsh e cila mund të jetë në formë të njeriut apo në formë gjysëm njeriu. Pra, kjo është arsyeja kryesore përse ajo kafsh duhet të mbytet së bashku me personin i cili bën marrëdhënie me të. Ose mendimi tjetër është se ajo kafsh mbytet për arsyeje që njerëzia të mos ia bëjnë mohabetin, dhe çdo herë që të shihet ajo kafsh të thuhet: Ja, kjo është ajo kafsha me të cilën filan personi ka kryer marrëdhënie, pra që të mos bëhet mohabeti dhe të mos shtohen mëkatet edhe më tepër. Ose mendimi tjetër është që të mos merret pra në humor apo në satir dhe të luhet me atë person i cili është pronar i asaj kafshe. Pra, të thuhet se ky është personi apo kjo kafshë është e filan personit dhe filan personit i ndodhi kjo gjë. Pra, Islami kujdeset që edhe kafsha, edhe vetë pronari i asaj kafshe, pra të mos jenë temë e bisedimeve dhe thashëthemeve, kështu që ajo temë pra të mbyllet me mbytjen e asaj kafshe, kështu që të mbyllen të gjitha dyert që të vihet deri te fjalët e kota, fjalë të boshe, fjalë me të cilat Allahu xhalla xjalaluhu nuk është i kënaqur. Grupi tjetër të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mallkuar ka të bëj me mos respektuesin e prindërve. Dhe ne e dim se prindërit në Islam, e sidomos nëna, ka shumë vlerë për të fëmijët e tij apo për të fëmijët e saj. Allahu subhanahu wa ta'ala, kur ka urdhëruar që të adhurohet vetëm Allahu, krahas kësaj ja ka bashkangjitur edhe respektimin ndaj prindërve, dhe se dietarët thonë se ai i cili e adhuron Allahun, i kryen ibadetet, mirë po nuk i respekton prindërit e tij, nuk e ka përmbushur obligimin ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala ashtu siç duhet. Andaj, pejgamberi alayhi salatu wassalam, mos respektuesin e prindërve e ka cekur si një ndër grupet të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala i ka mallkuar. Dhe në një transmetim nga Ibn Abbas radiallahu anhuma, thuhet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La'ana Allahu man 'aqta walidayhi. Allahu e mallkoft atë njeri i cili nuk i respekton prindrit e ti. Pra, mallkimi Allahut subhanahu wa ta'ala qoftë mbi atë person i cili nuk ka kujdes në sjellin e ti me prindrit e ti. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Al-Isra, kur e cek urdhërin apo vendimin Allahut në lidhje me respektimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, i a bashkëngjet edhe respektimin ndaj prindërve. Dhe në këtë surë Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet kuranor thot: Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
Zoti yt ka dhën urdhër të prerë që të mos adhurohet askush tjetër përveç ati dhe të sileni mirë me prindrit. Imma jablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma, dhe nëse do njëri prej tyre apo që të dy, pra edhe babai edhe nëna, e arrin pleqirin nën kujdesin tënd, fala taqul lahumā uffin, mos ju thuaj atyre as fjalën of, as fjalën of ose oh, e cila është një shprehje pakënaqësie ndaj prindërve. Pra as kjo fjalë nuk guxon që t'ju shprehet atyre, e të mos flasim pra për diçka e cila është më e rëndë, sepse në ditëve të sotit dëgjojmë që fëmijët edhe i rrahin prindërit. E kjo është pa dyshim një ndër mëkatet më të mëdha ndaj prindërve dhe ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe ai person i cili i bën këto vepra, ai konsiderohet si i mallkuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala, pra i larguar nga mëshira e tij. Pastaj vazhdon Allahu xhalla xhelaluhu thot: "Wa la tanharhuma", dhe mos u sill vrasht me ta, mos u sill ashpër me ta, "wa qul lahumā qawlan karīmā", dhe atyre thuaju fjalë të mira, fjalë fisnike, fjalë me të cilat atyre u aknaq zemra. Transmetohet në një rast se një njeri erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Ja Rasulullah, men ahaqqu an-nasi bi husni sahabati", o i dërguari i Allahut, cili është njeriu i cili e meriton që un të sillem më së miri me të? Pejgamberi alaihi salatu wassalam i tha: "Ummuka", tha nëna yte. Pra njeriu i cili e meriton që ti më së miri të sillesh me të është nëna yte. Pastaj qala thumma ay, pastaj i tha: "Kush është personi i cili meriton të sillem më mirë pas nënës?" Pejgamberi alayhi salatu wassalam i tha: "Qala thumma ummuka", i tha pastaj nëna yte. Pra për s'dyti herë ja përsëriti të njëjtën përgjigje. Pastaj personi e pyeti: "Qala thumma man", e pastaj kush është pas nënës? Qala thumma ummuka, pejgamberi alayhi salatu wassalam i tha: "Pastaj është nëna yte." Pra tri herë i tha për nënën. "Qala thumma man", e personi i tha: "E pastaj cili vjen pas nënës?" Kale thumme e buke, e pastaj tha vjen babaj yt. Pra, tri her i apërsëriti pejgamberi a.s. që personi i cili meriton që mësë miri të silemi me të është nëna, e në të katërtën her i tha babaj. Andaj, nëna në krahasim me babajn i ka pra tri hise më tepër, apo tre fish më tepër meriton që të silemi me të më mirë, e pastaj vjen babai, e pas babait vin edhe antarët e tjerë të afërt të familjes, e pastaj vëllezërit në islam, e pastaj të gjithë muslimanët në përgjithësi. Dhe dietarët në lidhje me këtë hadith se përse pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka cekur tri herë nënën, kanë thënë se njeriu ndaj nënës së tij i ka tri haqe. Tre lloje të haqeve i ka njeri u ndaj nënës së ti, dhe ajo është haku i parë, është shtatzënin të cilën e ka pasur në lidhe me atë fëmi. E dyta është dhimbjet e lindjes të cilat janë shumë të mëdha, dhe e treta është gjithënja apo gjumështi të cilin ai person e ka pirë kur ka qenë i vogël. Pra për këto tri arsye, djetarët kanë thënë se pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka cekur tri herë nënën, e pastaj të katërt të nëherë ka cekur babajnë. Dhe pra ai i cili nuk i respekton prindrit e ti, pra si shtam, është në grupin e të malkuarve nga ana e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, i cili thot se Allahu i ka malkuar këta njërës të cilët nuk silën mirë me prindrit e tyre dhe nuk i respektojnë. Prej grupeve të malkuarve nga ana e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, dhe në gjithashtu nga ana Allahu Gjella Gjelaluhu, është edhe ndaj atyre personave të cilat i adrejtojnë shpatën dhe gjërave të mprehta, gjërat e mprehta,
apo armët u drejtojnë pra vëllezërve të tyre, edhe nëse kjo bëhet në formë loje apo në formë shakaje, dhe bartja e shpatës nga njëra dorë në dorën tjetër pa mbështjellës apo pa këllëf. Këta persona të cilat edhe në formë loje pra ja drejtojnë armën vëllait të tyre, këta persona pejgamberi alayhisalatu wassalam i ka mallkuar. Dhe kjo nuk është për asgjë tjetër, vetëm se për t'i ikur ndonjë fatkeqësia eventuale. Pra Islami kujdeset deri në këtë shkallë për qenjen njëri dhe e respekton te i mase sikur asnjë fe tjetër, pra edhe drejtimin e shpatës apo gjërave të mbrehta dhe armave, të cilat edhe bëhen me shaka, këto Islami i ka ndaluar duke u kujdesur në mënyrë maksimale për shëndetin dhe jetën e njeriut. Andaj transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të cilin e transmeton Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, se pejgamberi alaihi salatu wasallam ka thënë: El melaikatu tal'anu ahadakum idha ashara li akhihi bi hadidatin wa in kana akhahu li abihi wa ummi. Ka thënë melekët e mallkojnë atë njeri i cili bën me shenjë, pra i drejton armën apo gjën e mprehët vëllait të tij, edhe nëse ai është vëllai i tij nga nëna dhe babai i tij. Pra edhe nëse e ka vëlla nga barku i nënës së tij dhe nga babai i tij, nuk lejohet pra që edhe në formë shakaje të luhet apo t'i drejtohet shpata ose arma vëllait, pra edhe duke qenë kjo në formë shakaje apo loje, nga se mund të ndodhë diçka e cila është e paparashikueshme dhe mund që njeriu të pasoj pa pasur, pra pa pasur qëllim që të e dëmtoj dikë. Andaj pra Islami është kujdesur deri në këtë mas, dhe këta persona të cilët bëjnë shaka në këtë formë i ka radhitur në grupin e të mallkuar. Po ashtu transmeton Bennetul Juhani radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kaloi pran një grupi njerëzish të cilët po e mprehnin një shpatë. Pra po e mprehnin njëri pas tjetrit dhe po i a jepnin shpatën njëri tjetrit prej dore në dorë, mirë po atë shpatë i a jepnin pa mbështjellës apo pa këllëf. Dhe kur i pa pejgamberi alayhisalatu wassalam duke vepruar në këtë formë, ju tha: La'anallahu man yaf'alu dhalik. Allahu e ka mallkuar atë i cili e bën këtë vepër. Awalam asjurukum an hadha. A nuk ju kam qortuar apo nuk ju kam tërhequr vërejtjen në lidhje me këtë vepër edhe më parë? Idha salaltum as-sayfa falyaqmudhu ar-rajulu thumma liyu'tihi kadhalik. Kur dikush e mprej shpatën dhe pastaj ia jep vllajt të tij, duhet që t'ia që ta mbuloj me këllëf e pastaj t'ia jap. Pra të mos ia jap shpatën pa këllëf, nga se bartja e shpatës nga dora në dorë pa këllëf mund të shkaktoj ndonjë prerje eventuale apo ndonjë fatkeqësi tjetër. Andaj pra pejgamberi alayhisalatu wassalam e ceku se këta njerëz janë të mallkuar nga anë Allahut subhanahu wa taala, dhe kjo është prej mëshirës së madhe të Islamit ndaj njeriu e në veçantë ndaj muslimanit. Grupi tjetër i cili është i mallkuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka të bëj me atë njeri i cili pretendon se i takon dikujt tjetër përveç babait të tij. Pra e pretendon se unë jam i biri i filanit dhe me këtë gënjen pra në të vërtet ajo është biri i tjetër kujt, ose pretendon se i takon një fisi apo një populli i cili fis apo popull në të vërtet nuk është fisi apo populli i ti, por ai person i takon do një fisi apo populli tjetër. Këtë person pejgamberi alayhisalatu wassalam e ka mallkuar në hadithet e tij, dhe në një transmetim të cilin e transmeton Amr ibn Kharija radhiyallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La'ana Allahu man idda'a ila ghayri abih. Allahu e mallkoft atë njeri i cili pretendon një prind tjetër
përveç prindit të ti. Dhe këtë pra mund të bëj për ndonja arsye materiale, për ndonja interes të kësaj bote, pra gënjeshtra ti ka të bëj me ndonje përfitime cile, i cili përfitim i takon kësaj bote, qoftë përfitim material, apo qoftë ndonje përfitim tjetër. Pra, edhe në ditët e sotit hasim njerëz të cilët ndoshta i takon një populli, mirë po me fuqi apo me forcë dëshiron që ti përkasin një populli tjetër. Në rastin konkret kemi edhe shqiptar të cilët ndoshta nga simpatia të cilët të cilën e kanë ndaj popujve të tjerë, pra pretendojnë se i takojnë një populli të tjetër, si që është rasti për shembul, a i është shqiptar, mirë po thot që unë jam turk, apo unë jam ndë një kombësie tjetër. Dhe kjo është një ndër veprat më të ndaluara në islam, dhe Allahu Xhelle Xhelaluhu i ka mallkuar këta persona. Pra kjo nuk është thjesht vetëm se unë dëshiroj të ndroj pra kombin apo popullin tim. Kjo nuk ka asgjë të bërbashket me islamin, sepse Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kur i ka krijuar njerëzit, i ka krijuar edhe popujt, i ka krijuar edhe gjuhët, i ka krijuar edhe racat, dhe kështu se cilin e ka zgjedhur që të jetë prej një populli dhe askush nuk guxon që ta ndryshoj popullsin apo nacionalitetin e tij. Sepse Allahu Xhalla Xhelalu mu thot, ja ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. O ju njerëz, ne ju kemi krijuar juve prej një mashkulli dhe prej një femre. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lit'arafu, dhe ju kemi bërë popuj dhe fise të ndryshme që ju të njiheni mes vete. Pra Allahu ka caktuar për shembull që ne të jemi shqiptar, ose tjetri të jetë turk, ose arabi të jetë arab, e kështu me radhë. Pra çdo njerin person Allahu subhanahu wa ta'ala e ka krijuar në një prej popujve dhe në një prej racave, dhe kjo asesi nuk duhet të ndryshoj, sepse nëse një njeri të nton të ndryshoj popullsin e ti, atëher aj në fakt pra nuk është në pajtim me atë që Allahu Xhella Xhelaluhu e ka krijuar si të tillë. Pra nëse një person nuk është në pajtim me atë se Allahu si e ka krijuar, atëher aj person pra kur dëshiron që të ndryshoj identitetin e ti me dhunë, edhe pse në të vërtet ai nuk mund të ndryshoj, atëher ai person pra bën pjesë në grupet e mallkuara nga ana e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe nga grupet e mallkuara në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një prej grupeve tjera të cilat janë të mallkuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është edhe ata persona të cilët shikojnë në auretet e të tjerëve. Pra shikojnë në pjesët e turpshme të tjerëve, qofshin ata femra apo qofshin meshkuj. Mirë po, shikimi në auretet e femrave pa dyshim se është mëkat më i madh se sa në të meshkujve. Megjithatë, pejgamberi alayhissalatu wassalam nuk ka bërë përjashtim kur e ka cekur atë person i cili shikon në pjesët e turpshme të tjetrit apo në auretet e tjetrit. Nuk ka cekur pra se a është shikimi ndaj femrave apo ndaj pjesëve të turpshme të meshkujve. Dhe në një hadith të cilin e transmeton Hasan al-Basriu, i cili radiyallahu anhu, i cili thot, kam dëgjuar se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, la'an Allahu an-nadhura wal-manzura ilayhi. Allahu e ka mallkuar atë person i cili shikon në auretet e të tjerëve dhe atë i cili shikohet në auretin e tij. Pra që të dy janë të barabart, edhe ai i cili shikon në auretin e tjetrit dhe ai i cili e zbulon auretin e tij dhe e lejon apo i amundson tjetrit që të shikojë në auretin e tij, që të dy këta persona pra janë të mallkuar nga ana e Allahut dhe nga ana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj pra duhet të kemi kujdes në këtë pikë, sepse përveç asaj që është mëkat i madh dhe është mëkat i shëmtuar, ne bëjmë pjesë nëse e veprojmë këtë vepër, bëjmë pjesë në grupet e mallkuara nga ana Allahu Xhalla Xhelaluhu. E kjo nën kupton se kur bëjmë pjesë në grupet e mallkuara nga ana Allahu Xhalla Xhelaluhu, atëherë jemi edhe të larguar nga rahmeti dhe mëshira e tij, edhe në këtë botë, po edhe në ditën e gjykimit, kur do të kemi nevojë më së tepërmi për mëshirën e Allahut Subhanahu wa Taala. Në ato gjendje ne do të jemi të larguar nga mëshira e tij, dhe ata të cilët janë të larguar nga mëshira e Allahut, dihet se ku e kanë vendin. E lusim Allahun që të na mbroj, që të jemi prej ndonjërit prej këtyre grupeve,
dhe ta meritojmë mëshirën e Allahut subhanahu wa taala në ditën e gjykimit. Grupi tjetër apo persona tjerë, të cilët Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam i kanë mallkuar, pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka mallkuar nëpër hadithet e tij, ka të bëj me personin i cili i shan apo i fyen sahabët, i shan apo i fyen shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ai njeri i cili e shan një prej sahabëve të pejgamberit alaihi salatu wasallam apo e fyen dhe e ofendon atë, ky është i mallkuar nga ana Allahut subhanahu wa taala dhe është i mallkuar edhe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Abdullah ibn Umeri radhiyallahu anhuma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë ka thënë: La'anallahu man sabba ashabi. Allahu i mallkoft ata njerëz të cilët i shajnë sahabët e mi, ata njerëz të cilët i ofendojnë sahabët e mi. Dhe dikush mund të pyes dhe të thoj: A thua ka mundësi që dikush pra të shajë sahabët e pejgamberit alayhi salatu wassalam? Ne i themi se ka mundësi, sepse rast konkret për këtë e kemi grupin i cili është i njohur si shiitët apo shiizmi. Shiitët janë shumë sekte dhe shumë grupe, mirë po pjesa dërmuese e tyre i shajnë dhe i ofendojnë sahabet. Pra i shajnë sahabet në përgjithësi, duke i vequar vetëm disa prej tyre të cilat ata mendojnë se kanë qenë të drejt, ndërsa të tjerët, pra në përgjithësi të gjithë sahabet i akuzojnë me kufër, i akuzojnë me mosbesim, i akuzojnë me lloj-lloj gjërash të cilat nuk i përkasin asnjë muslimani të thjeshtë, e të mos flasim për sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të cilët Allahu subhanahu wa taala thot: Radiyallahu anhum wa radu anhu. Në shumë ajete kuranore është e gjejmë këtë frazë nga ana Allahu subhanahu wa taala, pra Allahu është i kënaqur me ta dhe ata janë të kënaqur me Allahun. E si ka mundësi që një njeri të shajë sahabën, të shajë ato njerëz me të cilët Allahu subhanahu wa taala është i kënaqur dhe ata janë të kënaqur me Allahun subhanahu wa taala? Andaj pra duhet të dim pra se shiitët në kët pikë edhe në shumë pikat e tjera janë pra jashtë kornizave të islamit, sepse ata i shajnë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me këtë në mënyrë direkte i mohojnë ajetet e Kur'anit famëlar, dhe për këtë shkak ata persona dhe ato grupe të cilët veprojnë një gjë të këtill, pra mund të themi lirisht me plot gojë se nuk janë pjesëtar të besimit islam. Andaj duhet të kemi kujdes pra dhe duhet që të mundohemi maksimalisht të ruajmë vetë vetën tonë, jo vetëm nga kjo vepër, por nga të gjitha veprat të cilat kanë të bëjnë apo në esjelin neve malkimin e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe malkimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe lusim Allahun xhalla xhelaluhu që të na bëj besimtar të devotshëm dhe të na bëj prej atyre të cilat e ndjekin dhe e pasojnë fjalën e Allahut dhe i ndjekin dhe i pasojnë udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-aliyyal azim li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.